Mirë se u rikthyet në program, mirë se erdhët në këndin ton të gatimit në ABC-n e mëngjesit. Në kuzhinë jemi me Florencën, kemi përfunduar, domethënë, në kuzhinë jemi me Florencën dhe me Tidon. E pra? Sigurisht, si do harroj Tidon unë. Tani, këtë e pakëzojmë Tido edhe Arushin, se normalisht Tido e kemi kosi me fruta nga lufra, po edhe Arushin do ta quajmë Tido. Kështu që unë, Florenca dhe Tido ju presim sot në ABC-n e mëngjesit në këndin ton të gatimit në pjesën e dytë të recetave që do bëjmë një supë për kokë të supës. Pa. Se o është koha tani për supra, o së shkurë, realisht. Dhe kjo është një supë me domate, me specë që është një mamë. Shumë e mirë, shumë e mirë. T'ju them, para se Albani të nxjerrë recetën, domatet, qepën, hudrat edhe specin, duhet t'i piqni në furë para prakish, pastaj merroni me ndërtimin e supës me përbërësit e tjerë. Tani, jep moni grafikën t'ju them përbërësit që ju nevojiten për realizimin e recetës së dytë për ditën e sotme, një recetë e mirë, e thjeshtë, e shishme, që bëhet kollaj fare, që mund t'a bëj kushdo, një supë me domate dhe me specë të kuq, ose speca të kuq, se mund t'jenë dy. Atëherë, për realizimin e saj, ju duhet 2 domate, një speci kuq, një qep, një hudhër, një kokë hudhër, pra një hudhër e plot, 100 gram gjalp, një lug gjelle me miell, 200 gram pana, 100 gram djath kaçkavall i grirë, duhet krip, piper, rigon, një fet buk e prerë në kubik e cila thekërrohet pastaj bëhet për kokë të bukës dhe vaj ulliri. Ka që duhet për realizimin e kësaj recete. Tani është me detyrim siç ta Florenca që domatet, pasi janë pastruar nga bishti. Po, nga bishti, vetëm nga bishti. Të piqen. Asgjë tjetër, i hedhim pak vaj sipër, edhe pak krip, i pjekim në furë, dhe i kemi në këtë stat tani që unë do t'i punoj për t'i hedhur në tenxheren ku do bëhet supa. Po, për para, do t'i kaloj në mikser, dhe pasaj do t'i hedhë në tenxheren. Ok, në regull? Në regull. Tani që dojmë, se do t'i gishtrinë, jo, jam ftohur. Jam ftohur, do t'i heq lëkurën, ma afro pak atë të mikserit Alban. Ta afrojmë tani. Është shumë e thjeshtë. Po. Nuk ka asnjë problem, vetëm se shikojeni mirë ngjyrën e produkteve kryesore dhe ngjyra e supës, në fakt do ta lë kështu, që është e kuqja. Po. Produktet që kanë ngjyrë të kuqe ose portokalli, në portokalli ju e dini shumë mirë që kanë dy element thelbësor dhe shumë të rëndësishëm në prëndësi, që është beta-karoteni dhe vitamina A. Dhe në fakt të dy produkte që kemi ne këtu, edhe speci kuq, jo, edhe speci kuq, po edhe domatet kanë shumë beta-karoten dhe vitamin A, që bën mirë për sytë. Po. Që e gjeni sigurisht me bollok te karrota nga ka marrë emrin beta-karoten, kështu që. Edhe ajo është mbreti i këtyre përbërësve. Atëherë, ta hedhim specin këtu brenda. Të marrë domatet. Po. E kam mbyllur unë atë, do hedhim miellin këtu që të bëhet mielli, mos e ngri temperaturën. Ta trazojmë? Po, trazoje, sa unë të heq lëkurën e domates. Këtu ka gjalp. Po. Në i tenxhere pra hidhni gjalpin. Po. Dhe një lugë gjelle me miell. Dhe e trazoni her pas here që sigurisht të marrë atë pjekjen, por duke mos e lënë që të bëhet me shumë dromca. Po. Dromska. Dromca. Po. Florenca, edhe po më gjeni ndonjë pikë e vogël lëkurës, e di që ti e fiksuar, po. Jo, ja do ta hedh tash. Sepse kur piqet kështu i ikën kollaj lëkura. E vërtet është. Po, pra. Edhe në zjerje. Po, dhe në ujë të ngrohtë, po ti lësh. Kjo pjekja kështu. Shiko, është më e kollaj. Jep edhe shije shumë. Po. Ndërkohë këtu siç mund ta shikoni pra, i kemi thekëruar me pak gjalp. Disa kubik buke, një fetë prerë në kubik. Tani gjalpi është rikë u lidhë mirë me mjellin. Po. Qarë do të bëjmë në këta pasi? Do të hedhim panë. Do të hedhim panë. Ta hedhë panën unë? Po. Ma e panën. Jep ma. Jep ma panën që kena. Përzi e njerë për para në tas. E po pritë. Si ka që me. Jep ma panën që kena dorë. Ti moj cuca, ja, përra është është, jetë ma mollën është. Po, pra, Alban, ti i kryon këngët. I transformoj si pas interesit të programit. Po, hedhim dhe hudrat, duhet një kokë hudra e plot. Edhe hudrat kur janë në këtë formë,
Dalin kolaj. Shumë të mira bëhen ato. Tani un panën po e përziej, po e trazoj vetëm për efektin që të bëhet homogjene e gjitha, pra të jetë njësoj, të jetë kremoze. Po. Tani e hedhim tek gjalpi me mjell. Me një lugë gjelle me mjell. Në qofë se hudrës ja prisni atë pjesën e kokës. Ja prisni kokën. Kokën. Ajo me një të shtypur, del kolaj. Edhe unë duat i marrë të tëra, i mora të tëra, Alban. Ca prejtë po përrejtë, një sekund, qartë i bëjnë kësaj? Përzieje. Unë përzieje, po nuk po bënë. U trash më shumë se ç'duhet, apo duhet jetë trash? Jo, po do të jetë shpaku, e ke ujë në atë. Jo, nuk e kam, ku e kam? Ku është? Alarm, alarm. Pak, pak, jo shumë, hidhi. Një sekund. Ita ndaj largohu, Alban. Trazoje. Se më shkrive, i di pa kuj. Ti e dhunë, mu bë këshu. Si të bë, shumë e mirë të bë. Lere, tani, do bluaj ma to. I bluaj unë të to. Bluaj. Aman. Jam baroj, po bluaj të ato, ti mbaroj. Baroj, supa. Ka që ishte ma? Po. Ndërko, mos haroni që në furë kemi vendosur recetën tjetër. Kjo është duke u pjekur. Po. Atëhere, ti the mam visave qëfar bëm deri tani, Alban. A, ti bluaj njëherë që mos bëj zhurmë dhe pasaj thua? Dekord, dekord. Fjala është totalisht e jotja, Florenzo, tani. Po, më duhet ena. Të duhet, kush en? Ena, që ke aty. A, të du tani? Po, ma jep mua. Qëfar arome, prita heqë të thika. Hiqe, hiqe. Dil. Okej. Atëhere, po ta shikoni, mjeli me panën, shiko si u shkri, Alban. Ta shikosh dhe ti. U shkri, ajo po flufskon, po ta lëm. Dhe në këtë moment, që apo fluskon, unë do të hedhë salcën. Do të të ndimoj me ndonjë që? Ja, ja. Largoj, Alban. Edhe do të lëmë që të zjej. Do të ishtojmë dhe pak kuj. Ja, ku kam? Ku e ke? Ma e pua. Kaqë, largoj, Alban. Kam i pyetje. Po. Kripi hodhëm. Jo, më duket, nuk i kemi edhe. Nësë qesh. Ja t'i hedhur. Mjafton. Do t'i hedhim gjalpë. Edhe do t'alëm edhe një pytje tjetër. Kam edhe një pytje tjetër. Po. Kjo gjathë i parmigjan tani, ku futet? Nuk është parmigjan, është kaçkaval. A, po. A i do shërbej vetëm në servirje, bashkë me bukot e thekura, edhe të kavardisura. Se cilit pjatë që do të marit gjdo person, do të hedhim bukë sipër, e do të hedhim dhe djathë kaçkaval. Jo, ta dija për kulturë përgjithshme, më kupto? Po, është një supë shumë e mirë, se jemi mësuar me ato supa tradicionale, që bëjmë zakonisht, me oriz, me makarona fide, me copa pule, do me thënë, janë ato 4-5 supat e zakonshme që bëhen në përshpia, pëse mos e bëjmë dhe një supë të tjilë? Jam shumë dakord me ty. Ja, ta lëmë të marri pak valë. Sepse është mirë të mësojmë, ndë njëherë ja nashkallojmë suprat, edhe në televizion nuk para i bojnë supat, se i quajnë këshu receta të leta, të thjeshta. Në fakt, jo, ka shumë njëri që s'dinë bëjnë supa, për shumë mua personalisht nuk me hecën kur supa, nuk e di pse. Më bëhet gjithmonë, për shumë kur duat bëjnë supë me fide, më bëhet gjithmonë... E trash, e dhe e trash. Po sepse... I hedhë pak uja, ku t'i unë... Jo, jo pak uja, i hedhë shumë fide. I hedhë shumë, po. Një filxhan... Ku t'i unë, ose du t'bëj supë për shumë, keri parasysh një filxhan kafe, mjafton për bërë një supë me një tengjere sa kjo. Nuk duhet më tepër. Nuk e që bojnë gjithmonë ato më trashën edhe ato makaronat e vogla që janë, sa të si vogla që janë për supë edhe ato? Sepse ka një aftësi që kur bëhet supa, në momentin që ti zjenë të duket si kur është e holë, por kur e heq nga zjari, ajo fillon dhe trashën. Si do mos atë të... Dhe në atë moment, ti e kupton dhe thua që pas kam hedhur shumë. Këshu që... Pas kam bërë naftën, pas kam bërë latëshë dhe jo supë. Ja, të ashtë i të mbuloj pakun këtë që të marri një valë. Po, e lëmë, dhe ne bëjmë një rezume të së tërës, të recetës së dytë për ditën e sotme, që është kjo supa e kuqe, në të nxere të kuqe,
Vetëm tasin për servire nuk e zgjodha të kuq, edhe pse kishim. Po ja, e zgjodha një tjetër për diferencë gjyra. Kontrast gjyrash. Më jepni grafikën, ju lutem, të përbërësve të supës, ja tek Jana, atëherë supë me domate dhe speca të kuq, që e ka një huq, se po se thash të sridot. Dy domate, një speci kuq, një qep, një hudhër, 100 gram qalt, një lugë gjelle me miell, 200 gram pana. Duhet pastaj 100 gram djat kaçkavalli grir. Duhet krip, piper, rigon, një fetë buke në kubik e tiganisur, pra e kavurtisur, quajeni se të doni, dhe vaj ulliri. Kaq nevojitet për realizimin e kësaj supe fantastike, e cila bëhet shumë thjesht. Tani, atëre, të shikoj pak tavën unë, Alban? Si duken bafët kësaj tavës? Po, është e bërë, themu. Është bërë? Po. Pa të remarim. E nxjerrim? E nxjerrim. Ko kemi? E shikojmë tamam, se po, mbase këtu në dritë e daloj më mirë, po mua më duket e bërë gati. Dhe do t'alëm të ftohes, nuk mund të presim do t'as një copë, sepse... Jo, po t'as e firëm në fund. Po, sepse... Nxëtësia. Kujdes, Alban. Ja. Ha? Po, është bërë. Si duket e mirë, duket. Po, si s'është e mirë? E mirë duket dreqa. Po, si s'është e mirë aromën, e ndjen? Apo i ke unë të zënë? Jo. Unë po njerë. Po, jo më mirë, jam unë. Pse, e ndje? Shkëllqyëshëm, adje. Po. Më jepni grafikën e kësaj recete, t'ju them përbërësit të cilët janë përdorur për realizimin e kësaj tave. Shko, se që kemi një dashuri të madhe për tavat. Po në përgjithësi të gjithë. Po jo, janë dhe më të shishme. Edhe bon, edhe po, bon thjesht. Edhe janë dhe më komode. E vërtet. Po. Tav pastiqe me patullxhan, një gjë mes të dyjave është kjo receta. Dy patullxhan, dy thelbi hudhër, ju duhet një deg borzilok, 100 gram djath parmigiano, tre patate, një vezë, 150 gram djath mozzarella, një gotë me makarona pet, majdanoz, vaj ulliri dhe krip. Kaq duhet për realizimin e kësaj recete. Po. Ha, si duket? Shumë e mirë, mua më pëlqen për veten time. Po ta se bëjmë. Pëlqen sepse e kam bërë dhe vet. E, pa sigurisht. Kuptoj. Si mund të, si mund të ishte ndryshe? Po pra. Si mund të ishte ndryshe? Më pëlqen se e kam bërë vet dhe pik. Po, dhe pik. Çka gatuar në fundjavë ndonjë gjë? Në familjen time. Po, në shtëpi. Po kam gatuar të ndryshme. Të ndryshme kam bërë nga ndonjëherë Alban. Kur bëj këto gatimet këtu dhe se kam vendosur akoma se çfarë do bëjnë shtëpinë time. Sa shkoj them, po shkoj po bëj vetë shtëpinë time unë direkt edhe rrugës blej produktet unë tak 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 edhe bëj. Shumë e bëj. Kështu bëjnë ambisat. Jam i sigurt, ato që janë duke na ndjekur, që na ndjekin çdo ditë, që kështu bënin. Po. E pa këtu me Florencën. Tak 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 të gjitha i blini edhe e bënin në shtëpi. Pse mos ta bëni këtë tavë? Po. Është shumë e mirë. Pse mos ta bëni atë supë? Ja kjo tava që shikoni në ekran. Sa e shikoni sa e mirë dhe sa e thjeshtë që ishte. Ka thjesht patate, ka nga ato makaronat tagliatelle, mos e vrisni kruin. Merrni edhe tagliatelle të gjata me fyrin. Edhe i coptoni. Po ka të shkurtra. Ka dhe të shkurtra katrore të vogla që i përdorin zakonisht për supat e fëmijëve. Janë në kuti kartoni ato. Po. Por njësoj, merrni tagliatellet, i coptoni, i bëni kubik edhe njësoj është. Edhe njësoj është, është perfekte. Gjithçka, kështu që mund ta realizoni lehtësisht në shtëpinë tuaj. Ajo supa se atë supën po presim. Po, po, u bë, u bë. Ndërkohë që bën ti supën, domethënë që e përfundon supën, ju them që të gjithë çfarë ndodh në program përfshir këtu dhe recetat tona mund të gjeni tek abcnews.al, tek webfaqja jonë zyrtare në internet, përfshir këtu dhe aplikacionin ABC News. Ndërkohë mund t'i gjeni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube ABC News Albania dhe njëkohësisht mund t'a bëni këtë gjë duke na ndjekur në rrjetet tona sociale ABC-ja mëngjesit në Instagram, në Facebook dhe së fundi dhe në TikTok. Të marrë një kështu? Tani merr një ashtu? Një letër? Një letër. E servirim? E servirim, po. Dhe së bashku do shihemi në fund të programit, kur do të rikthejmë edhe njëherë në vëmendje se kemi serviruar këtë. Kështu që duke qenë se kemi serviruar akoma, do ta servirim. Kjo nuk serviret sepse ju e dini që është nxehtë, kur është nxehtë nuk duhet prerë se po u prej prishet. I prishen format. Po, e lëm dhe në fund të programit ne e risjellim edhe njëherë dhe e servirim pra recetën e dytë. Ti hedhim edhe djath. Djathin kaçkavall. Më vjen ti them djath parmigian, nuk e di pse. Po. Po jam mësuar me këtë djathin parmigian. Jemi këtu. Dhe
Ja u që ermalit, ermalit po përtet tani atje. Po përtet, po ja, po e sola aty në, vit të drejt me ato Alba. Në vit të drejt, në vi aerore ta ka sjellur ermal, kështu që mos bërtit, fare, ja te keke. Shikoni sa e mirë është kjo supa, e shkëlqyer. Fantastike, e shëndetshme, po, dhe e shishme. Përveç saj, kemi recetën tjetër, po e themi pastaj. Do shihemi pastaj. Patjetër, patjetër e themi pastaj. Ndërkohë, sigurisht pastaj Tito, ç'kemi Tito? Shihemi pastaj edhe me Titon, me kosrat më të mira, më të shkëlqyera nga lufra që nuk e di domethën. Më të shëndetshëm dhe më original, mbi të gjitha nuk mund të gjeni kurrë në treg. Pse do thoni ju? Po sepse e para një herë është me copa të vërteta kështu gjërash. Recelli, njalti është bio, natyral shumë lulësh. Janë ato tërshërat kush vuan nga shëndeti tepër që do të mbajë dietën tërshëra me kos lufra, pastaj imagjinoni vet. Edhe të del fjala vet pastaj ti do, po do se zbën do, si janë të mira shumë. Publicitet, rikthehemi vetëm pas pak në studio me të ftuarit tan. Qëndroni me ne. Ti ke bërë, ke baru, që si, ka baru maraton. Po, pa tjetër. Supa ka përfunduar, tani do servirim edhe, këtë gjë të shkëlqyer. Të shkëlqyer, po Alban, do të servirim. Ermal, më thoni nëse kam kohë për të bërë shpjegimet, apo jo vetëm për servirje, një lutem. E kam me regjizorin. Ja këtu. Dhe s'po hedhim tjetër, Alban. Nuk po hedhim tjetër. Ta kalojmë andej, dhe ja ku e kemi. Okej. Pas kemi 5 minuta. Me që kemi 5 minuta, me shpejtësinë e erës, më jepni grafikën e recetës së parë, që është tava me tava pastiçe me paltxhan, e quajmë kështu. Jep më në shpejtë shpejt grafikën të them me shpejtësinë e erës përbërësit, pastaj Florenca po me kaq shpejtësi ere. Tani do lodhëm duke folur. Ju thot përbër, ju thot mënyrën si e ka realizuar se përbërësit ja u them unë. Atëherë, nëse është e mundur shpejt e shpejt më jepni ju lutem. Përbërësit shpjegoje ti ndërkohë. Për të bërë këtë recetë, një pastiçe me patëllxhan e kemi quajtur neve, që është aq e thjeshtë dhe aq e mirë, me përbërës shumë të ushqyeshëm, dhe sigurisht gatimi i kësaj të shumë i thjeshtë, kavardisim patatet, pritini në formën që dëshironi, kavardisini dhe patëllxhanat, bashkojni bashkë, i dhini erëzat, dhe më falni, shtrojni në fund të tavës, ku hidhini si për pak djath parmigiano, pastaj i hidhni në pjesën e mesit makaronat të pazjera, të coptuara, ose të blera gati në formë kuadrate, po të doni, mund të zjeni gjysëm dhe hidhini në mes, pastaj hidhni pjesën tjetër të përzjere së patëllxhanave me patate, dhe hidhini në si përfaqe, djathin parmigiane që ju kam betur, edhe djathin mozzarella të cilën unë e preva sa më hol me feta dhe mbulova komplet si përfaqen e kësajt. Nëse doni të shtoni pak lëng, mund të shtoni pak uj, si të dëshironi juve, që ajo të bëhet sa më e lidhur dhe sa më e mirë. Është një tavë shumë e mirë dhe ju a këshilloj të bëni. Do e bëni se s'bën. Supën, shpejt e shpejt për supën, duat të them ambisave që ta bëjmë se jo, ta realizojnë. Po, është një supë shumë e mirë. Kjo supë do që para prakish për 2 domatet, specin, hudrën dhe qepën, ti piqni në furë me pak vaj, ulliri, pak krip edhe pak rigon. Piqini në furë dhe në momentin që ato piqen, përgatisni në tenxhere një lugë miell me gjalp edhe pastaj holloni panën, hidhjani sipër, përzieni mirë e mirë, shtoni pak ujë dhe gjatë kohës që bëhet pana me gjalpin, me bukën, me miellin, më falni, me miellin, përzieni mirë e mirë, ndërkohë pastrojmë nga lëkura 2 domatet edhe specin edhe qepën, i hedhim në grirëse dhe e bëjmë në formë të lëngshme dhe hedhim në tenxhere ku ka vluar pana me mielin e kavardisur. I përzieni mirë dhe i lëm të marri pak val. Në qofë se shikoni që është pak e trash, shtojni pak uj dhe pastaj në fund fare, hidhini një dy copa gjalpi dhe keni gati. Në enën ku do serviret për se cilin person, për të konsumuar këtë loj supe, do të hidhni bukën të cilën unë e kavardisa në tigan me pak vaj ulliri, krip edhe rigon, dhe ja hidhni se cilit person në pjatin e vetë dhe sipur e shioni ose i hidhni djathin ka çkaval që t'i japi një shije akoma më të mirë. Të lumë shinduar, Florenca. Faleminderit, Alban. Do shihemi sërish nesër me të tjera Florenca. Me të tjera receta nga Florenca. Unë, Florenca dhe Tido ju presim nesër sërish në APC-n e mëngjesit. Ditën mbarë që të gjithëve. Faleminderit.